E të ta shikues nga Prishtina, shkojmë në Bavari, në Gjermani, pra atje është Alkita, kolegja jon, e cila po ndodhet në këto momente në një ngjarje. Është festa verore dhe fundviti shkollor për vitin 2022-2023, po shohim se gjithçka është duke u përgatitur atje dhe Alkita është e para aty. Alkit, guten Morgen! Guten Morgen, Schatz, wie geht's? Gut, gut, und dir? Sepse po shkon shumë shpesh në Gjermani, edhe du të me vazhdu bisedën në Gjermanisht, tash, a? Ja, keine Problem, Schatz, keine Problem. Keine Problem. Alkit, alles gut, alles klar në këtë mëngjes. Dje ka qenë shumë, 36 gradë, ka shënutë në termometri realisht. E sot në Bavari, pak më freskët. Pak më, deri 27-28 gradë. Po mirë shumë e paskat, edhe e përshtatshme për të ahengë që për të ngjarjet që po fillon të organizohet tash atje. Duket e ke edhe një mysafir aty që do të na prezantosh së shpejti, apo jo? Po, Delfina, siç po shihet edhe në ekran, ja duke u bërë gati për fillimin e ngjarjes që konsiderohet më e rëndësishmja e fundvitit shkollor për nxënësit shqiptar në Bavari. Jam këtu me kryetarin e lidhjes së arsimtarëve dhe të prindërve shqiptar në Bavari, LAPSH-it në Bavari. Zotë Milazim Ukaj, mirëmëngjesi. Ukaj. Mirëmëngjesi. Guten Morgen. Guten Morgen, guten Morgen. Herzlich willkommen in Bayern. Dankeschön, bitteschön. Pak me gjermanisht të dhullim, bërë falimderit, që falimderit, a është gjithë shka gati, si kanë shku punë, dhe tani e di se gjithë ajë volumi punë dhe gjithë ajë siklet, gjithë ato përgatitje, gjithë ta njerës që të kanë dimu, sot kurorzohet me një prej ngjarjeve që konsiderohet si tash më të rëndësishme të vitit për nxënësit këtu. Gjithsesi, më të vërtetë i thotë gjitha ngjarja më e rëndësishme e vitit për nxënësit, për shkollën shqipe, për neve, për kryesinë e LAPSH-it, domthonë lidhës arsimtarëve dhe prindve shqiptar në Bavari, por edhe për gjithë komunitetin shqiptar që jeton këtu dhe në rrethin, do thotë. Siç po shihni, kanë ardhur ndihmësit, të cilët kanë qenë gjithmonë të bollëkshëm, domthonë mjaftueshëm, edhe sot jemi duke bërë përgatitjet e duhura. Shpresoj koha si duket, Zoti e ka mendu mirë me neve, se dje më të vërtet ishte shumë nxehtë, po sot u ulën pak temperaturat, u mbjen shumë mirë, edhe shpresoj vetëm mos na bie shi, po nuk besoj që të bie shi. Do të jemi. Edhe nëse bjen shi, po më duket që përgatitjet i kemi. Siç po shihni, siç po shihni mbrapa atje, masat janë marrë, do të thotë edhe ato, pastaj kemi edhe lokalin e pronarit Avni Beqiraj këtu dhe Bibës që kanë mundësi të hynë atje dhe të nënbulesë. Me gjitha unë nuk besoj që do të bjeshi. Gjithë karakteristika, gjithë kjo punë, gjithë këto përgatitje, natyrisht që do duhet të mbaj në këtë vend. Si ngjarje, si eveniment, si manifestim, i rëndësishëm e thamë, pse ka që rëndësishëm dhe pse ka që shumë përgatitje për këtë festë verore? A thu se ato ngjarje, po ato thënjet që ishin aty të vendosura tek dera, unë i regjistrova me njerë, ne mësojmë gjuhën shqipe pa marrë parasysh sa largë vendlindjes jemi. Logoja e LAPSH-it, do më hënë, ajo marke do të thëtë e LAPSH-it është, ne mësojmë shqip edhe pse jemi largë vendlindjes. Dhe pse gjithë ky eveniment ose gjithë kjo punë, gjithë kjo, është për t'i falenderuar në ratë parë me simdhënset, të cilat bajnë punja zakonisht mirë dhe të madhe gjatë gjithë kohës, për të mbajtur mësimin plotësues në gjuhën shqipe, por për të shpërblyer fëmijët tanë, nxënësit të cilët vinë dhe nganjëherë dhe bajnë kilometra të tëra për të marrë pjesë në mësimin plotësues dhe në aktivitete të tjera. Kjo besoj që secilin fëmijë, secilin nxënës do ta gëzoj pa mas e para, sepse do të marrë një deftesë, një kurorëzim të vitit shkollor. Natyrisht dhe dyta do të jenë këtu prezent. Jeni edhe ju, Radio Televizioni Kosovës, shfrytëzoj rastin t'ju falenderoj nga zemra, në emrin tim personal, po edhe të shoqatës, të kryesisë, të kolegëve të mi, dhe gjithë të LAPSH-it të thotë që keni ardhur sot, keni gjetë kohën, keni marrë mundin dhe keni ardhur, i bëni nder këtij evenimenti, po i bëni nder më shumë komunitetit shqiptar, sepse do t'ju tregoni gjithë se ne mundemi,
Yes, we can. Ne mundemi dhe në gjermanisht si thuhet, si thon anglisht vetë? Wir können. Wir können. Wir können. Po. Dhe kështu që po mundohemi të shohim si do dalim, presim tani të na vijë edhe byna, do të vi një kamion, do të thotë një maun apo kamion si të themi I pronarit I cili e ka një kompani këtu dhe aja ka shqiponin në maunat e ti në krenë ato dhe... Me simbol, gjithka me simbol komtar bukur. Po. Mirë, përflasim pak për shkollën Shqipe në Bavari, për shoqatën gjithashtu, për këtë qendër që grumbullon një numër të madhë të mësimdhënësve, njerëzve, arsimdashësve, edhe të gjuhës, edhe realisht bëhet një punë e shkëlqyer me nxënësit këtu, ka një numër të madhë të nxënësve që vijojnë mësimin plotësues, gjithçka do doja detaje sa më shumë nga kjo pjesë e shqiptarëve dhe janë të shumë të numër që jetojnë në Bavari. Numri I bashkëdhëtarëve që jetojnë në Bavari është me vërtetë I madh. Supozohet që vetëm nga Kosova, nuk është supozohet, po kemi numra gjithë sakt që I marrim nga konsulata. Kemi bashkëpunim fenomenal me dy konsulata tona këtu, me konsulatën e Republikës së Shqipërisë dhe të Kosovës, dhe numrat që I marrim thonë që janë diku 90.000 shqiptarë në Bavari vetëm nga Kosova. Duke mos pasur shifrat sakta nga vise tjera, dhe nëse I marim gjithse e shkojmë dikun dhe 150.000 shqiptarë që jetojnë në Bavari, kurse vetëm në Myni, supozohet që jetojnë bi 35.000. Dhe tani të marim numërin proporcional dhe të nxënësve se sa marim sim, ne nuk jemi të knaqen natyrisht dhe mundohemi që dita ditës ta shtojmë numërin. Po ky eveniment edhe ky program sot do të jetë me siguri një shtytje jashtëzakonisht e madhe sepse do ta shohin njerëzit sepse ka më të vërtet nga ata që nuk e dinë. Ne mundohemi nëpërmes mediave sociale gjithkund me ato kemi edhe faqen e internetit LAPSH Bavari e gjithçka më po prapse prapë mungon disa informacione, po besoj që sot tutje do të jenë pak më mirë të informum. Kemi për momentin dikun 30 klas, saktësisht 29 klas, cilët funksionojnë këtu në Bavari, por në gjithë Bavarinë, dhe tash duhet ta marrim me mend se Bavaria janë shumë më madhe se Kosova, dhe hapësira gjeografike kuptohet, por jarrim me ndihmën e bashkëdhëtarëve tonë, me ndihmën e donatorëve të ndryshëm, nuk do t'i përmend sepse e di se nuk mund të përmend, por do t'i përmend vetëm dy donatorë, është qyteti I Mynihut, I cili çdo vit gati me 25.000 euro na ndihmon të mbajmë gjallë shkollën shqipe, dhe kjo është më të vërtet shumë kënaqësi e madhe sepse shteti gjerman na ndihmon. Kurse një donator jashtëzakonisht I rëndësishëm për neve është, do ta përmend, është Besa Fondacioni, biznesi I parë shqiptar ose bashkësia parë shqiptare e biznesmenëve këtu, cilët na ndihmojnë në një shumë deri në 15.000 euro në vit, po nëse kemi nevojë edhe më tepër, po ka edhe të tjerë. Që nuk lejojnë që të shuhet shkolla shqipe, që nuk lejojnë përmes materialeve, gjërave ndihmave që japin për ju që nxënësit shqiptar të mësojnë gjuhën shqipe, të mos e harrojnë gjuhën shqipe, të vijojnë ta mësojnë në infrastruktur të rregullin, kadere, plot të tjerë historinë, gjeografinë, gjithçka. Se ka mësimdhënës që udhtojnë me kilometra të tërë vetëm për të shkuar të majtë një orë mësim atje. Ato të mjetë, ato pak mjetë që I marrin në formën simbolike, më të vërtet nuk ju dalin asë. Doja të pyesja, vërtet nuk paguen shumë edhe bëjnë gjithat punë me atë shumë pasion dhe dashuri për nxënësit? Definitivisht. Logaritet si punë vullnetare që I bëjnë? Logaritet edhe është. Dhe është punë vullnetare. Mësim dhenë se të paguen e një shumë atë simbolike sa nuk javlen përmendet. Nëse marrim një mësuese, dieta, kam dhënë shem, nuk do ta përmend më emër. Ajo faktikisht ato mjetet që I merr nuk I dalin as me paguë benzinën ose naftën. Kështu që nuk diskutohet për ato. Kurse ne kryesia, gjithë ne që jemi ne nuk marrim asnjë donacion. Definitivisht. Punë e madhe, vullnetare, edhe voluminoze realisht sepse ej, e di çfarë misioni shenjtë është mësosh fëmijët në një dhe të huaj, në një vend të huaj, gjuhën amtare, gjuhën shqipe, gjuhën e nënës, edhe lëndë tjera që mësohen aty janë 30 klas, imagjino 29 klas. Për para se të flasim pak për programin, sot sepse ka një program të ngjeshur me aktivitete, kuizet të ndryshme dituris, lojra të ndryshme që do të zhvillohen, dhe fatë bërësirë, Zoti vërtet ka menduar për gjithë ne sot, duke na krijuar pak freski. Më thuaj pak për telashet që hasnin, në organizatë realisht, ose organizimin e komunitetit, sa do që dëshira është absolutisht shumë e madhe dhe nuk e vë në dyshim që dëshira është e madhe për
përmes aktiviteteve mos largohemi nga vendlindja, por ideja është që përmes punëve që bëhemi, dinamizmit të jetës, problemet që cilojmë familje, e natyrshme është që pastaj nuk gjejmë shumë kohë për të kyçur edhe për të organizuar, siç jemi bërë dikur për shkakun sepse secili ka punët e veta tashmë. Thash që LAPSH-it ka sfida të ndryshme, do të thonë sfida jo nuk është vetëm ato financiare, por janë edhe gjithë kjo e organizimit, kjo është më së vërtet. Mirë po, fal angazhimit të kolegëve të mi, të kryesisë, po dhe gjithë atyre aktivistëve që janë të shumtë, do të thotë arrim që të bëjmë një organizim të tillë. Kurse sfidat më të mëdha i kemi për gjetur lokalet, sepse mësimi plotësues në gjuhën shqipe këtu në Bavari mbahet vetëm në shkolla dhe në jurisdiksionin e Ministrisë së Kulturës, këtu Kultus Ministerium me quajtur, dhe në ombrellën e dy konsulatave tona shqiptare, siç e thash edhe më herët. Nuk ka një objekt të caktuar për mbajtur apo janë shkolla të caktuara, klasë të caktuara, ku mbahen mësimi plotësues? Mësimi plotësues mbahet faktikisht në 30 lokacione të ndryshme, këtu në Myni vetëm në 5 për shembull për momentin dhe në vende tjera. Në Nürnberg, në Memmingen, në Rosenheim, në gjithandaj tash mos e përmend gjithë me Landau Dingolfing, mos se harroj Degendorf, kështu që në Mainburg gjithkund, do thotë në mbar trevën e Bavarisë. Bavaria thash on diku nga 3 herë, 4 herë e më madhe se Kosova dhe ne mundohemi që këtu gjithandaj të bëjmë organizimin. Sfidat e thash më të mëdha kemi gjejmë klasat ose shkolla të cilat ne japim një klasë në dispozicion për të mbajtur mësim plotësues një herë në javë. Një herë në javë nga 2 orë. Nga 2 orë mësim, po mësohet si një si një gjuhë e huaj që mësohet në shkolla. Për gjetur një lokacion është pak më problem sepse ka komunat ndryshme që kanë probleme me lokacionin, do të nuk kanë klasat mjaftueshme, po të kishim, mos kishim këtë problem, do të kishim jo 30 tani, po minimumi 45 klasa, sepse 15 janë në pritje dhe shpresoj, jam i bindur, spaku 5 apo 6 do të fillojnë shtator, kurse të tjera shpresoj gjatë periudhës 3 mujorës e tashëm domthon do të hapen, kemi nxënësit, kemi mësuesët, gjithçka është e përgatitur, vetëm klasat nuk i kemi akoma. Po, siç thash, me bashkëpunim me konsullatat do të bëjmë çmos që të hapim edhe atje. Dukshëm do të rritet numri sepse shumë shqiptarë vetë po vinë me familjet e tyre. Kjo është fatkeqësi, por megjithatë duhet ta përmendim sepse është fenomen që po ndodh edhe nuk do duhet ta anashkalojmë. Prindër me fëmijë, familjarë të cilët vinë komplet dhe pastaj vazhdojnë jetën këtu në Gjermani. Një sikurse viteve të 90-ta realisht, por atëherë keni dalë ju vetë, tash i po marrim edhe fëmijët me vete. Është një gati thujë një tragedi edhe më shumë për popullin ton, megjithatë nuk dua të elaboroj këtë temë sepse nuk më përket mua. Megjithatë atje zbrazën klasat këtu mbushën, ne mundohemi që të dalim në ditësi, por nuk është e njëjta. Nuk është e njëjta sepse fëmijët tan nuk mund ta mësojnë gjeografinë dhe historinë e popullit ton njëjtë sikur në vendlindje. Pastaj ata arriten me një frym tjetër këtu. Megjithatë është kjo situata e ri ose është ky realiteti i ri dhe shpresoj që gjithë që vinë gjejnë veten e tyre këtu, të integrohen në sistemin dhe në shoqërinë e këtuit dhe sa më shpejt të hecin përpara, po dhe fëmijët e tyre të shkojnë nëpër shkolla, se sot një kënaqësia më e madhe është kur bisedoj me prind ndryshëm, më thon fëmiu im e ka kryer fakultetin juridik, tjetri thot ekonomik, atjetrin më të vërtet kemi një rini jashtëzakonisht mrekullueshme, do të shohin edhe sot, jam i bindur që do të vinë gati të gjithë këtu dhe do t'rregojnë rinia jonë është rini përparimtare, është rini e zgjuar. Edhe kam edhe biseda shpesh edhe me gjermanët këtu, po edhe me kryetarin e klubit, i cili ka bërë të mundur që sot mbajmë këtu zotin Mol, domethënë këtu në Dahau, edhe ai thotë që ju jeni aq të mrekullueshëm, ju duam t'ju kem këtu afër. Edhe merrtha dhe bën çka dush. Ah, po, pra, po. Gjithaj potencial i jashtëzakonshëm njerëzor dhe intelektual po ashtu. Mirë, hajde flasim pak për programin sot. Po. Nis në orën 11, pastaj do të ketë një numër të madh të fëmijëve këtu, një 300, 400, 500, bashkë me
prindrit e tyre sigurisht. Unë besoj. Gara të ndryshme, kuize interesante. A ecim pak? Se mos u mpive, jo për diçka, se unë nuk muj mendaj me një vend. Ta tregojmë edhe sofrën që kemi përgatitur. Edhe sofra. Po, se natyrisht që nuk guxon me mungue kuzhina tradicionale jonë. Guxoj me mungu flija çot. Edhe aty një çka zoja zotri. Hajde tha se kemi me shku me një restorant tha me ushqime tradicionale për darkëm. O burr thash, unë me ushqim tradicional dash ngopa tash. A ka ndaj diçka gjermanit se për fli edhe për ça? Sofra që, tipike shqiptare, super. Qa për të një sofrën shqiptare? Nese, buk e krype zemër momentalisht, buk rëtë të kë e zemër, ku ka gjikjo? Do të vinë flia, do të vinë të shqit, do të vinë djathi. Kjo duhet të përmend, është falenderu, duhet të jem shumë falenderu, zotit Arif Arifaj edhe bashkëshortës e ti Buqës, cilët e kanë bërt mundur që të vinë, ja ku i keni Arifin edhe Mustafën, dy kolekte, mi Mustafë Krasnici, koordinatori i shkollës Shqipe, edhe këta nuk ndalen, punojnë, Arifi bashkë edhe e ka prunë sofrën këtu, shumë faleminderit për ti, po gjitha atyre që do të sjellin sot ushqime tradicionale, i falenderoj që tani, e di që do të binë, do të bëllë akshën dhe të kemë. Nusja jota e boni mantia? I ka bo mantia në gjithë natës. Në gjithë natës ka tu i ti mantia, bukur shumë. Edhe ati që ka do duhet kishtë shumë ushqim realisht, sepse ka shumë njerës edhe do të vinë shumë njerës. Mene me men, mësusja buqë, mësuse, buqë Arifaj e ka bo djathin vetë, që sa më javë ka... Rangu të rshie, djathin e speca dhe gjitha. Ato, po gjitha vetë do të thotë, gjithë që do të cilin sot i kanë bo vetë dhe do t'i bojnë vetë, kështu që më të vërtet është knaqësi kjo. Knaqësi t'i shofi gjithë ta që punojnë. Po, e vërtet, e vërtet. Asë njoj nuk paguat këtu. Gjithë bojnë një punë vullnetarë dhe me bojnë me qefë. Shqipja në bashkon, Shqipja në bashkon, sigurisht. Ajde, kuiz e diturie, grupi kuq, grupi kaltër do të ndohen. Kemi ndohen dy grupe, fëmije do të ndohen e dy grupe, në grupin e kuq dhe të kaltërt, janë simbolet e flamujve tanë, se flamurit kombëtar dhe të Kosovës. Njëri grup do të përfaqësohet nga 10 apo 12 nxënës, kurse mbrapa tyre do të qëndrojnë gjithë dhe do t'ju japin instruksionet se cilja pyetja është e saktë. Do të kenë diku 25 pyetje dhe përgjigje, pastaj ka vallëzim, ka recitim, ka lexim, gjithçka po është në sfidë. Do thotë cili grup lexon më mirë, cili grup vallëzon më mirë e kështu me radhë. Pastaj grupi moshave të ndryshme apo jo? Grup moshat janë ndryshe. Mësimi plotësues, të them edhe këtë se ndoshta se thash më herët, është në mësim mbahet në formën homogjene. Do të thotë në klasa kemi fëmijë që janë të moshës 7 deri në 15 vjet ose 16, sepse ata nuk mundem të ndajmë vetëm në klasat tona ose të veçanta heterogjene, sepse thash heterogjene ndëshova gabova, do thotë klasat janë heterogjene, jo homogjene, edhe për shkak të lokacioneve dhe të largësisë së madhe më anë gjeografike që kemi. Pastaj do të ketë edhe lojra të ndryshme. Lojra të ndryshme të cilat janë, si për shembull, të hynë në thesë dhe të kërcejnë, ngrehin litarin, ajo lojra me ploqa, nuk e di se si i thonë ku kërcejnë vajzat dy përpara me atë gurin që... Ku, e kam lujtë kur, kam qene prit dhe që pak, nuk e di, nuk po më kujtojnë. Këtu, nuk e di asme se si i thonë. A, e qërë, sa bukur, pe praktikojnë. Jo, ja, prit, kjo... Qashtu, a? Dyshka gjyrë? Qashtu dyshka, po. Pun kujto. Do të ketë lojrat ndryshme, do të thotë. Dhe do të ketë naturisht edhe shpresë që të na vinë edhe konsulatat, mbajnë një fjalim, do të thotë. Ashtu është para parë në skenar, po, sigurisht. Politikanë të vendit këtu, të qytetit, cilët do të na nderojnë, pastaj, që është më rëndësishme, do të kemi shumë prindër këtu. Do të kemi bashkëtarë që do të vinë dhe do të respektojnë dhe nderojnë edhe fëmijët tanë, nxënësit. Ajo është më e bukur për nxënësit të jenë këtu dhe të bërohen rasti në fund për atë që kanë arritur. Është shumë bukur. Nuk është e mundur të dy ekipet jenë fituese, po urojmë të fitojë më i miri, sigurisht. Ashtu duhet të themi, ashtu do të jetë. E kemi caktuar edhe një gjyri, e cila është e përbërë me njerëz të cilët e njohin punën e tyre, janë shkrimtar, janë aktivistë mësimit të shkollës Shqipe, po dhe në përgjithësi të komunitetet këtu. Do të doja të dija nëse keni pak dorën ose ndimën e shtetit, po flasë për konsulatën e Republikës e Kosovës në Bavari, në Myni, dhe atë të Shqipërisë në Myni, sepse këtu ka, si që thamë, një përqindje të madhe nga Kosova, por ka dhe nga Shqipëria dhe Maqedonia, gjithashtu shqiptar, nga Mali Zi, po ashtu.
Nga gjitha tre. Nëse hym në formën ose në ndihmën financiare nuk isha hyrë se as nuk presim. Theosërisht kam se kemi pa u caktuar, pa u bërë me ligj, kjo nuk mund të funksionoj. Kështu që mos hym asaj mirë, po jo të paktën nga ajo ana morale, mbështetje organizative. Kemi plotësisht, absolutisht. Dua t'i falenderoj të dy konsulit, zotin Hanko dhe zotin Afrenura, do të thonë Artin Hanko dhe Afrenura, dy konsulit të përgjithshëm, njëri i Shqipërisë dhe tjetri i Kosovës. Them të drejtën, nuk di si t'i falenderoj për gjithë punën. Afrimi nuk ndalet, kur nuk ndalet, është i gjendshëm domethënë, po njëjtën e bëjnë edhe konsulatës së Republikës së Shqipërisë, sa se të thrasim janë këtu, janë me gjithçka. Na ndihmojnë për organizimin e jallën, erdhën edhe djathi edhe tushit. Që mësues ja bona aty në krye detyrës, mësues ja, mësues ja buqe, mirëmëngjesi. O mësues ja buqe. Djath Kosove, a? Djath Dukagjini po më duket për Zotin e madh. Që trangu i turshiku sa më pëlqen. A, pa, pa, pa. Mësusja Buqe, faleminderit shumë. Ju lumshin durt. Ju lumshin durt. Krahas gjitha atyre punëve që ka pasur mësusja Buqe dhe tjerat për organizu nxënësit e kuizet e pyetjet e gjithçka. Edhe këto, a, ku janë grot, ku janë femrat, ku janë vajzat, ka e lezet mërbu. Kretë. Që janë të ardhë, janë të ardhë gjithë. E a dini që Kosova është ju prit juve, çka jeni të bo këtu, nuk me kuptoj, korriku, fundi, korriku, mesi. Ne Kosovë si këtë dhëmë në jafëm shumë. Ja, gjithi keni dhënë shumë edhe keni me dhënë gjithë morë, po besoj. Po hajde një manë pushime se kam i të vendi shkretë, seriosisht. Ha? Mustafa Kasni që pandu ishe koordinator i shkollë të Shqipe. Po mjerë mirë, zëti Mustafa. Bashkëpunëtori në ngusht, bashkë dhe me Lusi LAPSH-it, kështu që mund të thot me dhe këtë 2-3 fjalë, nëse kemi ko për ndryshe, ku e patëm aty, do të thot bashkëpunimi me konsulatët është fenomenal, edhe me Ministri të Arsimit, atë jenë si në Shqipëri dhe në Kosovë, do të thot librat një japin falas, këto duhet të cekëm pa tjetë, se është një gjo shumë e madhe, pëse spaku me ato nuk kemi të miremi, për ndryshe, si që të regova dhe tani, se bashku, we can. Yes, we can. E harrova në gjermanisht. Po, ja, vje kënën. Ja, vje kënën, apo jo, zoti Mustaf? Spor ju përshëndese dhe kam dirin që na përqelni, atë dhe u na përqelni në mërgot, sepse për mes kamirës të... Ma të madhës, shkime reale. Ati, në dush me cikë se për zotin, dhe me thonë... Po, posë dirin të punoj... Kep nërkry që është tanë. Në RTP, ku më posë në dirin të punoj atje. Dhe kolegi ju njërë, në super. Dhe kështu që ndihem të më nderuar që në keni vizitu edhe ma të i për është një publicitet që duhet të jipet për sensibilizimin e shkollës Shqipe në diaspor, se mjerisht thëmë të drejten me gjitha të përpjekit që bëjmë duke falenderuar gjithë kërësin e lopshë që bëjmë një punë kredë vullnetore, dhe kryetarin... E diskutuam, zotë Mustafa, faleminderit shumë edhe për ju që u kyqet në këtë bisedë. Faleminderit zotë Ukaj, faleminderit zotë Mustafa, faleminderit. Gashi, Fazliu, shumë faleminderit, faleminderit edhe për visarin që ka arë këtu, dhe ju, më të vërtet, ju jemi shumë mirë njohës. Faleminderit juve që na mund. Përcilni këtë mesazh te komuniteti jon, përcilni këtë mesazh te gjithë komuniteti shqiptar se jo vetëm në Bavari ekziston shkolla shqipe, ekziston edhe në Zvicër, në Austri, gjithat ne, kështu që përcilni ne të sjellin, le të sjellin fëmijët e tyre në shkollën shqipe sepse më të vërtet është një që vitale, është një gjë shumë e rëndësishme për fëmijët. Absolutisht, të falenderoj. Shumë faleminderit edhe një herë. Edhe ne të falenderojmë shumë dhe uroj të kalojmë bukur sot bashkë. Edhe njëherë përshëndetje për gjithë shikuesit e Radio Televizionit Kosovës dhe shumë faleminderit edhe njëherë dhe gjithë mirat. Faleminderit, faleminderit shumë. Nga ky volum i punëve sepse njerëzit që kanë filluar të vinë zonja dhe zotëri, ja, shikoni. Pas këtij manifestimi direkt për Kosovë këta. Domethënë se valizhet i kanë në makinat e tyre gati. Domethënë se në Gjermani tash nisin edhe pushimet. Delfina, po besoj që bashkë si unë e këshiu edhe ti këtë intervjist, sepse e di që një pjesë të zemrës e ke edhe ti në Gjermani. Po, e vërtet, Alket, ka që shpesh po shkon për mduke në Gjermani, sa ja nise, mduke të ja genise dhe me të mungu këto ushime tradicionale, se kur i pape, mduke që si përmalë shumë në gjithmonë. Hajde, po shkoj më angër ushime tradicionale, le tash më angër ushime tradicionale e rëdhë. Sigurisht, po, po tash kemi me janis me vrapu rrëth pushës, unë edhe visari. Apa, ka një lust për ma shumë aktivitet fizika?
Po, pra, pikresht, pikresht, pikresht. Alket, faleminderit shumë ty edhe visarit, faleminderit edhe misafirëve që i pate në intervista. Takohemi herave tjera, me siguri. Faleminderit shumë. Shihemi në Kosovë.